Ua, shpëtoj pa u ndrydhur, eh? Shpirt? Më jep pak shkrepse, Dani? Shkrepsja është lagur. E kësha vënë me shishin e ujit. E me që ata ndezun të? Provoj njërë shkopin, fërkuje me gurin, zemër se merën që kopo funksionon. Në që afirmi e pe këtë, dimoj? Pa lidhje, pare, se s'dua unë vinë në kamping me ty. Mu shkonjat në grin, dush nuk ka. Si në zemër dhe këka të bukurën e vetë? Sa e bukur është kjo, sa romantik është kjo që po bine. Ha doja ta shijonim, me si po prisja me që ishtë të dy bashk. Fal, ajde këtë më fal. Të të dhe mi gjë, kam haruar dy shekët në Tiranë. Më lësht ta më gjësën, kam gjithë natë mërë me buburetë dhe tu. E që më kam bërë gjithë natën, më kanë grirë. Shifë më shpirtë, shifë. E që të vdesë më përë, hajde. Që po hati? Fika tata. Oj, lasi, buburetë dhe gjitha. Bela? Sa të detyronë të muajnë ty? E se di si kam bërë logaritë tani. O, Bela. Po s'kam pas ku më t'i bëja, kam qenë gjithmonë me nëzitim. Po i pra, ajde u lëtu se për ty po i bëjmë të. Ha. Shkosim delto. Këtë muaj t'i ka gjuam shumë se mua. Po? Por ti paguesh më pak se mua, shpirt. Vdes të më ullesh pak. Jo, nuk duhet të tur, duhet thjeshtë të rimbursoj. Se di, si kam qef t'im bajto logarita një këto faturat, shu e kam t'i binon. Okej, po jem e overdraft minus 200 lekë, eh? Po më bëj leksion ka një ti? Jo, s'po t'bëj leksion, po duhet thjeshtë të rimbursoj dreshin. Po, si kam mundësia? Sa herë që ne flasim për lekë, do zihemi. Po nuk po zihemi, thjeshtë duhet të kthej lekët më kaq, se ke agjuar për të dy ne. Aman, o Jeff Bezo, aman. Mirë, të pak të paguaj të overdraftin, 200.000 lekësin, a e do? Mos gudzo! Të shite e mund për 200.000 lek? E zote të thot mua kornac pasaj. Se marrë vesh. Po pëse nuk bërë një budget, më shpirë? O, se e kam makëth që nga fëmiria me ato fletore të mamit. Mos flasë për zarfet, një zarfë për pazar, një zarfë për roba, një zarfë për pushime. Pa, për ja këtë bretë bëshdeti. Marë për shumë u zemrat anë nga biznesit, anë nuk kam qef numrat unë, asë m'interesojnë fare. Unë kur të shoh ty, që mërësh me fatura gjdo u e të që them, sa me fatë që jam, që si jam ti. Fanderit, shumë fanderit. Po, shpirtë unë duhet atë disa leka, nëse duhet blejt diska ekstra. Për shumë, ty do të duhet që të blesh i palë këpuc të reja. Si do t'i blesh t'i këpucët, kur nuk e lek në logari? Do t'i blesh si mojnë e kaluar, mu overdraft ose me kartë krediti. Ikre në armë për mua. Që? Kam paguar të gjitha faturat. Paguar e vete? Po, denjësisht. Jo, pa t'i shof. Qikoj. Ja. Pse ka qishin drita mu? 4.000 pra. Po, po, ke transferuar 8.000 du. E kam nga truar me gjobën e parkingut. Qartë. Po si, marim dhëtë në telefon të mos në i kthej? Nuk e dija bet me telefon, dërshta duhet kthej është prava tjetë shkosh. Në fatur në ujtë ku i gjede, me? Në kështë tjipër? Po nuk e shkon datën. Po numri serial. Anulloje. Qarë, shpik. Shofi ju ishala ke paguar të celularin të mamë. E më tani dhe ti vetëm kritika ke ti tani.
Së të pëlqen asgjë nga ato gjërat që bëj unë. Ikë se i bilat. Mëj, po që është kjo 1150 euro autoshop? E, ma shpenzimet makinës. Që e kjo për ti makinës me 1150 euro, mëj? Ndrova pra, vaj dhe filtra. Vaj, filtra, 1150 euro? Po, hodha dhe pak antifriz, se kishtë mbaruar. Po me ashtë lek ble makinë dre, mëj, vajzë. Po, tani, ndrova dhe fenerin. Se, mëj, që kishtë feneri? Po, ishte krisër pak, u zemër, edhe ma dha një original. Fener original? Po pra, gjerman, jo këshu kinez. Aha. E, edhe një gomë, me qëra fjalla, ishte verore dhe ma bën katërstinët. Po mino, sa herë të kam të thëmë, sa herë të kam të thëmë, o shko t'i bërë shërbime e makines vetëm. O zemër, po ta një t'ishe jashtë. He, s'prisje do t'i një afsa t'bja unë. Të kam parë femër, t'a kam futur. Të kam futë shërbime e kotë këtu, shikoj. Po që a futë kotë, anë i makina duket yllë e bukur. Ima jo, duket makina yllë e bukur, por shpenzime në këtë spi kemi bashkëne. 50 me 50. Okej, ma shpjegoj që këtë. 360 euro, sandale dhe fustan. Hytë e shërbimet e makinës to? Jo, këto e shërbimet personale. Jo, më të shërbimet e makinës t'i vesh. Pse? Sipse, më falj, unë femër aty, të rria mes burrave, e të prisa se të regulloj makina, a? Jo, më, dola për shopping. Shpirt, hajde ullu pak. Më zemër, isha dhe noteri sot? Dhe firmosa trashëgimi tim. Pse? Do vdeseshe? Po jo, ja. Jo, më si do vdeseshe, për duat jemi sigur. Ne bashkë nuk jemi të martuar dhe duat i vëgjirat në li. Dhe ti do t'jesh ekzekutuesja e trashëgimis. Qa është kjo? Kjo, ti do sigurohesh që do ekzekutohet gjithë trashëgimia ime ashtu si që unë do t'a kem shkuar. Pse e unë? Sepse do i marrësht ti gjitha, zemër. Ti gjitha e të tuat. O, zemër, të lutem, mos më fol tani, mos më të mua abete tani kështu, se kemi njetë për para. Spirt, spirt, këtu ke gjithë dokumentat. Ke pronat e mija, janë lekët e mija, janë investime në real estate. Ti gjitha. Nuk duaj që të vdesësh. Po nuk do vdesë soto, jo. Kontrata e sigurimeve mund të ndërpritet në çdo moment, por që të ekzekutojmë ndërprerjen, na duhet kërkesa juaj me shkrim më përpara. Hello, falë se jam dhënë këtu, a? Po, po, pa tjetër, më thuaj. Po të vëre me vëmendje, po në asnjë moment nuk po e përfill praninë time. Jo, pa tjetër, më thuaj. Jo, se ndoshta mendojnë që jemi femra ne dhe nuk marrin vesh nga siguracionet. Jo, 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 më vjen shumë keq. Ka qenë komplete pa qëllim. Të më falë një zonjë, pa tjetër. Zonjë, po thoje që sa po kompania të marrë kërkesën tuaj me shkrim për të pezulluar kontratën, ne ju rimbursojmë pjesën tjetër të depozitës si pas nenit nëmër 3. Kuptojmë? Kuptojmë, pa. Kje ndo një pëjtje tjetër? Po, pa tjetër. Doa të ndajlem të një aspekt e kontratës, në fakt. Pa tjetër, më thuaj. Nëse mua ma përplasin makinën në parkim, pa prezencën time, qëfar ndodhë? Shpirt, se kemi një orë po flasim për sigurimin e shpisë jo të makinës. Herë në fundi që folëm në telefon, më tha që kishit interes për siguracion universal, apo jo? Po. Shumë bukur. Paka shumë bëhe fjalë për 100.000 dolarë. Po, aqë, 100.000 dolarë. Dhe pas bekjes uaj, së bashkëshortit tuaj, 100.000 dolar do t'i mbeten ati që është nënshkruar në kontrat. 100.000 dolar? What? Po hajt. Sa dorë lëshuar, po tregojni dhe ju. Bravo. Po nuk është lotarim, ajo. I kemi paguar ne ato lekët. Dhe me thëmë, pas vdekjesime, paguet funerali dhe kredi e shpisa, po ja. Po. Mi më përprapja 100.000 dolar. Po dhe ma. Pas vdekjesime, bet fjallë, hajdi. Shpirt, nuk do që të vdes është ti. Më falë, të 100.000 dolarëshin, meret me një dorë, këja po këshu pjesë-pjesë. Ah...
Por, si të duket kjo shpirt? Pishi kokën. E ka këtë efekt arti abstrakt. Në më sotallë të neje. Shpirt po, vetë më more këtu, pëse më pyet si të duket? Po edukohu më shpirt, edukohu pak me art. Shikoj e këtë pikturë. A mund të ma interpretosht i mua këtë? A më seriozisht e këtë anje? Po shikoj me vëmendje më. Çfarë të vjen kur e sheh? A e do një analizë të shpejt? Unë këtu shoh ngjyrën e kuqe. Bravo. Po është e dukshme pra. Oke. Okay. Po elementi të kuqes, elementi është lart, është flak, është e kuqe flak, pastaj po të shohësh të gjitha këto forma gjeometrike si katror, trekëndësh, romba, janë shumë. Aha. Duam të dim tani çfarë ka thënë autori, çfarë ka dash të thotë autori me pardon, piktori. Me këtë pikturë edhe historia është shumë e thjeshtë, është kollaj fare ta zbulosh. Ishte duke lyer në shtëpi, derdhi pa dashje kovën e bojës dhe boja ran pikturë. Për mua kjo ka një dinamik të jashtëzakonshme, kjo është një tufë gjallërie ngjyra ashtu që ndërveproj me njëra tjetrën, por mua kjo zemër është thjesht lumturia e jetuarit. Tamam. E di kush është? Kë, kush? Dashuria. Kjo është një homazh për dashurinë. Po. Kjo vepër është lufta në Bosnjë. Dhe aty tregohet pikërisht historia për qindra mira të vrarë, përdhunime masive, fëmijë e tij, burra të shtukur. E kuqja është gjaku i të pafajshmëve. Edhe është si një revolt mbi tregtarët e armëve, të cilët patën abuzime dhe përfitime kolosale pikërisht nga lufta në Bosnjë. Pa, atë tashmë që, kjo është revolta që ka të grunë. Po, po, është shumë e bukur. Kështë i krye vepër. I është akotëshme. Kjo është një vepër nga piktori madhë, Salid Romeno. Dhe në fakt është vepër ati e fundit se më pas u vetëra. Do më thënë, sa po e bëri veprën? Vari vete. Po normal, normal. Gjithsesi, galeria këtë vit ka nxjerrë një ofertë fantastike. Për gjithata që adhurojnë veprat e artit, ata që duan pikërisht të koleksion permanent që ne kemi, mund ta merrni me qira për një muaj. Cilën do veprë? Si mund ta marr me veten në shtëpi? Po. Mund ta marr. Po kjo është brillante. Se? Kjo është brillante. Hë? Po si mund ta marr tavarin te muri i shtëpis? E. Ua. Pëlqen shumë. Shumë. Jo. Nuk më shkon më mobiljet e shtëpis, nuk më shkon mobiljet e sallonit. Më fal. Bëj një pyetje. Po. Po kështu në një vepër që mund të jetë si në ngjyrë ulli, po jo ulli, pak si më errët. Mund të kem? Vepër nga Elidon Smaja. Dekonstruksion 124, simbioza spontane dhe fragmentizuara. Kjo më shumë kopas ka gjonë dhe fjallori njërë se me pikturën. Të mendosh që ku ka bërë 124 vepra, a? Kush e di, s'do këtë qenë martuar. Ti me sinqert, mua më pëlqen kjo stili figurativ që ka në artë, a? Po ty? Mua më pëlqen futbolin. Desperate. Ja, ku që ka arruar këtu? Është instalacion shpirt, art modern. Art modern me sekse? Për këtë kemi paguar 10.000 lek bilet, nuk? Më lodhe, është simbolika në shpirt. Ja. Duhet ta shikosh me syrin e shpirtit, artin. Ja, për shumë, çfarë simbolizon kjo karige për ty? Kjo karige për mua, s'kam pas lek të blenë dhe tre tjera. Është vetëmi, është plagë e kapitalizmit, kjo është një njeri pa njeri. Ja shikoj e këtë kafën e derdhur. Kjo s'ka pasur as foto ham, është dashur, është do mëngjes, të rend, dhe të përvishet shumë atë tornado në ditës.
Nuk e shikon fare vuajt e një të njeri. Nuk e njoj që pja di vuajt. Kur të takoj, do të pyes. Mi. Pripa, të të zbërtheju në kolla e farë. Ate, këtu jeton e një plak. Kjo plak po lexon në gazeta. E pret barku, shko në banjë, e s'ka ardha akoma. Se s'ke qik fare shi artistike, më zemër. Ti ke dhe njësi reklam, më shma. Unë jam realist, shpirt. Kjo është gjinia më populore e artit në botë. Shikoj pak, mi thellë, shikoj. Kjo që sheftu është vdekja. Kupton, kjo është fotografia e fundit e jetës. Shë i momenti që ti shko në spital dhe... Po shte vipshme, mos e kupton? Ma këtë me mural, kë shpirt. Kjo vepër, qëtë praktisja, një familje të optuar. Mesajji shumë i qarë, besoj, jemi të vetëm të botë, Davidi dhe Goliati. Tjerë policisë e të avodhën veprën. Wow, Giacomo Remeti. Giacomo Moretti. Jo, po, Giacomo Morota. E dashurojt të skulptor. Anoreksia në fakt është problem global. Ky kështu i kryon të kryeset e ti. Të holla, si pje peri. Sepse ky duke që kërkon që ti kthej në formën dhe lëvizin e tyre naturale. Të pëlqen? Shumë. E kam si gjeri shumë, se më kujton fëmirin. Po? Gjyshin fshatë. Duhet kem qenë 7 ose 8 vjeqë. Mblidheshi me shokët e, lërtuam një shpi prej druri edhe. Shumë e bugu ishte. Vendosëm një shkopë në mes të shpis, po fix i kërë po thema. Edhe rinim edhe në gjithë një mësachme të këshkopi. Si sachme? Sachme. Po qërë është kjo? A manë qërë është një peshk i varur kokë poshtë në i varë të robash. Si ofendojnë këshu artin kontemporan se kuptoj. Po kjo është emocion, më zemër. Nuk e di më qa emocioni më të mjabi moj një peshk i varur kokë poshtë në i varë të robash. Nuk është asë levrek. Kam fjallë sa bazik e një burat. Mire këti, po shumica e piktorve më të mëdhej në botë janë burë, a dhe këtë për paranesh e ka për një burë. E ku e diti që është burë? E ndjej. Më falë, cildëm? Po. Më falë, kush është kjo autori kësaj veprës? A, kjo është Boj Vaj në Kanavac nga Lumturi Basha. A, është? Dhe bëhet fjallë si vepër për peshkun e varur kokë poshtë në një varë së robash. E shë? Tani drejtë është drejtë. Aha. Dhe vetëm drejtë, mos me përmajtas, mos me përmajtas! E, përpërpër! A e rasoje! Më kësi edhe restoran sushi! Bravo, e qipë! Kujtës! Kujdes tani. Pa më tjetë. Më se ke tavolinë për papë. O, sotë. Tavolinë në tani, ja, kalinë, a, që. A, si e që të vëndin, a? O, sa mirë. E, sa mirë që përbim ditë lindje vetëm pa ata dy loli me colinë. Surprise! Surprise! Fëndirë. Absolutisht nuk e kisha me ju. Hajde tani, Loli dhe Coli janë personaje të filmit Vizati Mor, apo jo? Kurse ju jeni personaje real, jeni të martuar. Na e mbushë më ndjen. Po mirë, me kë ke ngrënë ti darkat e ditëlinjeve tjera për shumbull? Me ju. Do me thëmë, me ju, me të tjerë, me shumë. Ja? Po sa darkat e ditëlinje është hati mërë burë? A, sa se jam i kërkuar, ju e dini që... Coli, pse nuk e hama të darkën tek ditëlinja tjetër në zemra ime? Zemër, të lutë, mos u kariko kotani, se ti akoma nuk ja njef humorin Romit, a i donë të të nga teston të. Po, hëmordan, të tregoja, hëmordan. O, Tina, zemër,
të lutem, tani se ka dhe nga smundja dhe t'ja falim. Qa smundem? Romi është diagnostikuar me një çrregullim psikologjik që thotë të kundër të nasaj që mendon. O, me të vërtet? Vërtet? Da. Në radhën e si bombë kur e morën vesh, lërë. Ua, Bela, po që thua këshu? Po sa ko ka? Gjithë jetën. Thjesht tani e diagnostikuam. Kur më? Si kur më? Shi, e di shumë mirë çfarë ka, ha? Si ja ka thënë psikologu. Po kjo prapë thotë kundërtën. Ua, Romi, më vjen shumë keq. Jo, seriozisht më vjen shumë keq se po nga ana tjetër u çlirova, se mendova se kishte diçka reale me ne, por. Po jo, më e zemër çfarë thua, Romi, u do shumë. Thjesht thotë të kundërtën asaj që mendon. Na rro ky hall. Ju dua shumë. Sinqerisht. Romi, të keni bërë nga një dhuratë vogël. Tani nuk do një gjë e madhe, po është e bërë me zemër, Romi. Ah, faleminderit. Sa mirë që jeni. Po. Japim pak më vonë dhuratat, them. Po, ti hapim tani, pastaj ham. Jo, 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 në çik më vonë. Po pse tani çfarë ka? Po, jo, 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 kam shumë që t'hapim më vonë, lutem, mos ta. Nuk është se kam diçka kundër, më mirë më vonë, sepse tani. E, okay, mirë. Gjo, mi sillni tani dhuratat, ju lutem. Edhe i hapim vonë. Më mirë kështu. Po, më mirë, më mirë. Romi, kjo është për ty. Dan, dan, dan. Romi, urdhëro. Shpresoj të të pëlqejë. Momi, Tina, Tina, Tina. Zemra ime, kjo është për ty. O, shpirt, o, dit. Ja. O, dit. Ja. O, shpirt, po më lastoni, o, zot. Menut? O, falemderit. Romi, një kartolin modeste nga u. Për mua? Mhm. Po, e ka pikturuar vet. Jo, re. Faleminderit. Çandier është shumë e mirë, po faleminderit. O zemër. Lexoj tani me zë të lartë. S'ka nevojë se nuk kuptoj as shkrimin e rë. Lexoj. Lexoj se nuk kam ndonjë gjë për të fshehur. Po. Okej. Për mua, ti je bashkëfajtor në krimin e vetëm atë të kërkimit të lumturisë sensuale të jetës. Humori dhe inteligjenca jote janë kaq shijoshse dhe sensuale, po? Gëzuar ditëlindjen e Danieli. Lexoj, lexoj deri në fund. Lexoj deri në fund. Deri në fund. Puç, puç, puç. Do më thëmë puç, Danieli, Tina dhe goca vogël. Ajo, në fakt, tre puthje jam për tre jetë, sepse kështu ndihem unë me Romin. Dhe sigur e kam njohur edhe një jetën e kaluar. Jemi miq në këtë jetë, edhe do t'jemi miq edhe një jetën pas. Po të kalojmë këtë një pasaj flasim. Thot vllai. Sa kardon mos po bën Eri Kartolina. Ah, sigurt ma kishin bërë mua këtë, unë do shkrihesha fare. Ja më shpirt, është ajo dia. Ma. Zëra. Zëra. E morë pushim për ditëlindje, a? Jo, më në punë ka qenë dhe sot. Në punë isha po. Më kishin organizuar një fest ato të punës. U kënaqa. Da, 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 da. Po dhuron iPhone-in. O, shumë bukur që nga ta gëzosh. Shumë falënderit, shumë falënderit. Kush janë të gjithë ato të punë, mo zemër? Të gjithë. Të gjithë? Që të gjithë. Për shirdesare? Po, po. Ajo organizoj, po. Ajo ta pas ka marrë iPhone-in. Nga që t'ka parë ato telefone e vjetur të thyrë edhe ka të thënë t'ja marrë një të rritë. Vete mundet. Po, sa mirë. Po, sigur të kësha bërë të njëtin edhe unë, që do bëjeti, pëste? S'po të kuptoj. Të kësha bërë dhe unë të njëtin iPhone, them, si kjo Sara. Këtë do këthejeti në dyqan. Prap nuk po e kuptoj pyetjen. Se unë do isha ndjerë si një idiote. Më kuptam të të thoja ati të shqitësit të më falnja, se do të atlek të iPhone mbrap, sepse kjo pjeshka që është në zyrën e buretim, pas ka martë njëtin iPhone, kështë pa i këthej. Dhe gjo, kjo nuk do të kur njerë, se ti s'do mblie kur iPhone mua. Pse? Sepse ti më dhuron vetëm gjëra që ke nevojë ti dhe jo unë. Wow. Më shpirë taj, da bëta një më spisë si kala më, pëse më rëzit kotë? Po jo bëta një jo, lërë tani, lërë zë do hap vetë. Do të hap vetë. Jo bëta një me që i bëjë dhurat atë unë për vetën time, lërë zë do të mbaj vetë. Oke, ne po qojemi se vë pak vonë. Rimi aty ti ku të shkosh ti. Rita një aty. U ma cegë. U ma hap që këtë dhurat o. Do ma tërgoj që më bima. Mirë, baje, hape. Do hapë dhuratën e se në stime, unë dhe një. Ha?
Qashtë një? Peshore inteligente ushqimesh. Peshore ushqimesh? Po, madh dhe kalorit. Mano zemër tani se vdiqe me dieta. S'pja që luaj njerë sa kalori konsumoj. Për shëndetje, a keni 5 minuta? 5 minuta për çfarë? Për të folur për fjalët e Zotit. S'ka nevojë, po doj Zoti merr vet mua. Po për Zotin Toni Ova? O, bëj të fala, nuk më intereson. Ore, një pyetje kam për ju. Nuk ju vjen zor që i merrni fytyrë me vete, ha? Të keqen xhaxhi, ta dish ti, babi po të shfrytëzon ti. Të merr me vete që të spull zemrat e njerëzve. Kjo quhet manipulim. Mbaj mund të fjallë. Pa si kur vetëm një minut nga jetë... O, nuk ka shantë të ju njeri në shpitime, mervesh apo jo? Qa kemë nëzën për qërpën? Si jeni? O, sa i mirë që qënë kë zemra e vogël. Të vish me i belën ti se kam bërë një kekë me çokoladë shumë të mirë. Ajde kë zemra e ime. Po? Përshëndetje, teta. Teta. Bela, Bela, më thoj Bela. Unë jam tuk e shkolla për balë dhe duhet të shesë të çokolata, që të financojnë ndërtimin e e biblioteket e re për shkolla. Po bravo, bravo. Sa kushtojnë? Qa ka? Ja për i blejti djelit sa çokolata. Ja, të marrë tani. Për qa bëjë shetja, du? E, për një kurs violina. Po? Po, sigur më thej, për që e donit për bibliotekën e shkollës, mo? E, për të dyja bashkë. Shiko, djali, se nuk kam nerva të të bëj moral. Por ti, mor djali, je pjesë e një rjeti kriminal të shqitjes së çokoladave. Ata po të shqytzojnë ty. Sa kushtojnë ato? 300 lek të reja. E sa fiton ti? 50 lek copa. E, shef. Ato kostën e kanë 30 lek. Pjesën tjetër i fut gjitha në xhep. Jo ky, jo, jo, jo ti. Po, ai mafiozi që ka bërë miliona në kurizin e fëmijëve të skuna juaj. Ata po ju shfrytëzojnë të keqen xhaxhi. Aha, që jesh më vaj si xhaxhi, sa më ka në kapt. Përshëndetje. Si e? Vim nga një stat për të mbledhur disa të dhëna për censusin e popullsisë. Oho. Bela të kërkojnë. Kush është në zemër? Nga një stati. Po do të bia patjetër unë? Zemra ju. Përshëndetje. Përshëndetje. Sa veta jetoni këtu? Dy veta, ja mund dhe çuni jemi vogël. Sa vjeç është djali? 36. 36 është moshë adulte, zonjë, 18 e poshtë janë të vegjër. Ore, akoma s'keni mbaruar ju? Zonja nuk përna e thjeshtë tonë punën. Baj, shni, mati, baj. Ne jemi dy adultë, të pamartuar të dy. Unë jam i vetëpunësuar, ndërsa Bela është e punësuar. Në regu? Fitojmë në vitë rreth 60.000 euro. Kemi 3 laptop në shtëpi, 2 telefona dhe një barbeky në balkon. Shtëpinë sa është truon me parket. Dhe, në fund të vitit, duam të shkojmë në spaj me pushime. Të mjaftojnë to. Emri juaj? Mosha juaj? 36. Mosha juaj, zonjë? Për çfarë duhet mosha ime dy njerë? Po thuaj se i stati jesh, nuk është Miss Albania. Ma kërkon censusi. Po më vjen le ta kërkoj? Edhe çfarë? M'fal, kjo më duket një shkrimje shumë rënd privatësie. Juve i keni të gjitha infotona, i keni edhe shenjat e gishtave, i keni edhe fotot. Çfarë rrogash kemi? Ku i bëjmë pushimet? Juve edhe kjo ju mungoj. Po mi pra, na vini një ato qaforet e verdha që ju vini qirëve të rrugve, edhe ta me gëmë të mobet. Pa problem, zonjë, por është nëjë 20. He! Si ma? Që? Ha? O, po zonë? He, e gjëmë? Gjëmë të dinë. Se s'kam nevoj fare t'ja përshpigim njerë, po unë jam 36 e gjysëm, në regull, po ti, ti qënë nge një pa edukat, ti qënë nge një nuk ha fjallë. Ku punon ti njerë? Ti sa dhe apo jo? Po. Ti sa dhe kemi njerin e njohin njerin atje? Po mund t'ia gjej shefin ti. Po nuk mund t'ia gjej shefin. Ku shefi jot? Cilinga. Shefi jot po them. Cilinga. Ora më i madhi fare, ku shefi jot? I madhi fare. Po. Kryeminist. Si? Kryeminist, po shumë mirë. Atëre, ta marrin telefon kryeministrin. Prit, një sekond, më jep numrin se sa pastan. Asun se. A je mirë? Mirë. Dërgoj nana, përvesht e fshatit.
Falënderi. Po nusja jote, nga ka lek për të na thanë. Jora, sa? 1330 lek, ose 13300 lek të vjetraf. Ashtu, ha? Jem qazi lekët tani ty, që po shte nanë. Vetëm 5000 lek kam. Bela! Qërka, hama të na erdhe ti? Po, erdi po i ketë 13300 lek djallin. Po po, pra asë një herë se kam lekët në dorësere që vjen, ha? Sa një natë më vjen, si ka asë në bankë sot. Jetë shumë dhe njërë në qanda. Që mërë, shko në shkolli? Po. E ke që klasa? Në klasë të 5. E 5, ta. E pëlqen? Mirë. Jam me 2000 lek pas, kam. Gjinu me 6300 lek. Po? Më shumë më s'ka ngjeru dhe një tjetër më të s'kullë. E më të... Pri se kam të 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 vogla. Ja, kam. Ja. 500, 2200 këtu. Okej, më gjenë dhe 410 lek. Prejnë të sovë një dzati për dzepi të akshë. Shumë njërë të dërku, si unë këtu, ses. Ja, i gjeta. Kje dhe 1100 lek këtu. Hape një qikë këtu. Dua dhe 300 lek fix, 300 lek. Hape, zemër, hape, një qikoja. Po nuk hape të në shpirt. Êshtë blokuar, o zemër, dhe një që të themë. Do kalon se rënë tjetër, mi? Amo gjithmonë kjo sot, nuk kam nesër. Menagjoni një këtë më burë, së mundë së jam lypsë të përbëj biznes. Përshëndetje. Po? Qa bëne, unë jam Artani. Kjo është dëshmija i me lirimi dhe sa kam dalë nga burgu. Ah. Urime? Po mundohem të i tigronë në shëshërije dhe po shes to. Kam në biqaqe, varse qelsa, shtika, të qavida. Do më dimoni? Na vjen shumë keqë për këtë fatë kësi që t'ka rënë. Kam elektrik dore, maska skish, dorashka, biqaqe originale. Kam edhe këtë vazon që e kam bërë kur isha brënda. Po, interesante, kështu, e bukur. Ti shtrëmbër kjo vizatimi, po e lezeqë. Shtrëmbër? Jo, jo, se nuk duat ma mash për kejtë, se po e them që është e veçantë kështu dhe më pëlqen që së... Ta shikosh, nuk i përke përdorë simetri si që bëjnë rëndom të këta mediokrit. Kushton 50 euro, është artë. Ja, kuptoj. Hajde njërë, tjetë se nuk e kemi të rezina. Ka, ma në burë në ndimoni, nuk e kemi të fjeshtë. Ja, merë këtë çantën. Lëkure. Pa e disa qanta, lëkure kemi. Na vjen kesh, përba, na vjen kesh. Duke një që paske një lek. Paske një dhe gjithë këtë shpi. E televizori, shkonja 1 milion lek. Zemër, për mua, ajo vazo ishte një vepër arti dhe më ka ngjitur mendja... Fantastik! Tamari. Fantastike, Tamari. Po. Ishte art për e vërteti. Si jeni, unë quhem Lola dhe jam përfaqësuese e organizatës nërkombëtare Greenpeace. Keni dëgjuar për ne? Për ty dhe kë? Për organizatën. Atëherë, detyra jonë është që të ushtrojmë presion mbi korporatat dhe kompanitë që t'jenë më të kujdesshme me mjedisin. Dëshironi të ndërsoni? Mund t'jeni thjesht kontribues në HIO ose t'jeni aktiv në mbledhjet të forumet tona. Vërtet? Sa kushton? 50 euro ose 5000 lek. A bëni mbledhje jote? Po, pa tjetër që bëjmë. A shkon ti në mbledhje? Si me ndonë ti. Shpirti! Kush është lo? Mamën!
Është një organizatë që Greenpeace, Rirat, më duan mua antar. Oh, zemër. Antar? Po. Kush më timo? He. Nuk i bëri protest me kuroj që i qeset. Të bësh antar ti. Jo, zemër, faleminderit. Nuk jemi të interesuar. Gjithë mirat, mirëpafshim.